Me qenë sa e përmendët zotin Kurti, teksa bashkë kemi bërë një bisedë për Kosovën në fillim të këtij viti, situata geopolitika për krahja ndaj Kosovës dhe qeverisë Kurti 2 ishte krejtësisht e kundërta e asaj që shohim sot. Çfarë i ftohi? Pse janë kaq të brishta këto marrëdhënie që jemi në këtë pikë sot? Si duket ka diçka edhe me të thellë se sa kjo që na paraqitet neve. Për momentin jemi duke i parë disa deklarata të një treshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Të dyja palët deklarativisht kanë thënë që janë të gatshëm të bisedojnë, të flasin për mbajtjen e zgjedhjeve në veri të vendit, shtensionimin e situatës në veri të vendit dhe po ashtu krijimin e asociacionit, dhe qeveria e Kosovës ka thënë që duhet të zbatohet në plotësi marrëveshja politike e Brukselit dhe e Ohrit. Mirë po, në tavolin të bisedimin nuk po binë. Atëherë, diçka është duke u biseduar që nuk është duke na u thënë neve në publik. Ka diçka më të madhe se sa vetë kjo që na paraqitet. Ne mund të ngrisim hipotezat e caktume, mirë po, ajo e cila është duke u luajtur, pra është diçka më e vështirë se sa çështja e Vereu. Sepse çështja e Vereut ishte veprimet që në bërë deri me tani në veri kanë qenë në plotësi me përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ju po thoni që kanë ngjarje të tjera diplomatike për këtë arsye që nuk po bëhen publike, të cilat shkatëruan, nëse mund ta themi në këtë lloj forme, edhe pse është pejorative, marrëdhëniet mes kryeministrit Kurti dhe palës amerikane. Po, mund të ketë, sepse marrja ose bisedimet çështja e droneve nga Turqia është folur për fuqizim me armatim nga Britania e Madhe dhe si duket këta të fundit kanë shtyrë qeverinë Kurti që ta bëjnë një hap më shumë se sa që mund të lejonin apo do të ishte koordinueshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ky si duket ka qenë ai hapi i cili ka prishur raportet apo ka acaruar raportet e zotrit Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse me heret realisht zotri Kurti ka qenë i dëgjueshëm ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pse po themi këtë? Kemi faktin e çështjeve të targave, ku tërhoqë kemi edhe plot veprimet e tjera, nuk e ka marrur çështjen e reciprocitetit ndaj Serbisë për shkak të kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po ashtu është tërhequr nga kërkesa që ka pasur në fillim të negociatave për një pakt me sulmimi me Serbinë për shkak të kërkesës së Shëbazë. Ka pasur shumë veprime të tjera, të cilat kanë qenë krejtësisht të koordinume të qeverisë Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si të qoftë këto mbesin hipoteza, sepse ne nuk kemi informacione të brendshme të cilat mund të na konfirmojnë. Por pak ditë më parë, ishte Financial Times që në një artikull të saj thonte që perëndimi po i përkëdhel bishtin Aleksandar Vučić për arsyet se ky fundit ka pranuar të dërgojë armë në Ukrainë. E nëse marrim armët, si një pik lidhse të gjithë konflikteve, automatikisht mund të lidhet dhe me këtë që sapo that ju, blerja armëve nga Kosova, dronëve në këtë rast, nga Turqia dhe Mbretëria e Bashkuar dhe jo nga një marrëveshje drejt për drejt me Shtetet e Bashkuar. Si duket nga kjo rast, edhe pse u mohua nga perëndimi, u mohua nga vetë Serbia që i ka shitur armë Ukrainës, si duket kjo ka qenë e vërtetë. Dhe në kuadrët e kësaj, konflikt që e mbërë dhe pazaret e caktuara në të kesh të Kosovës. Dhe nëse kjo vërtet ka ndodhur që këto pazare i japin hapsirë Serbisë në Balkan, atëherë kjo nuk është të keqe vetëm Kosovës, është të keqe për krejtë shqiptarët, sepse çka nëse atëherë është duke u përgatitur gjendja apo geopolitika që udhëhecë regionale e Balkanit perëndimor të bëhet Serbia, tregu, fuqia tregu t'i lëshohet Serbisë, po ashtu t'i jepet hapsirë në detin në përmjet malit të zi, madje ka pasur, jo deklarativisht, por nga burimet të caktuara që ka bërë presion ndaj Bosnjës dhe Hercegovinës që Serbia të blej rrëth 20 km vi kufitare që e dërgën në përmjet Bosnjës në detin janë, dhe të gjitha këto alternativa geopolitika atëherë vërtet janë një lloj fatkesie për neve shqiptarëve në si tërsi, paska në qeverinë e Tiranës nuk është duke kuptuar drejt, dhe po ashtu nuk është duke kuptuar drejt edhe të qarqës shqiptarë në Maqedoninë e Veriut dhe zonat e tjera.